Po ashtu, edhe pas datës 12 maj. Zoti Dule, e vetmja dëshmi penalitet. Dhe ne këto i kemi diskutuar të gjitha këto në emision. Dhe janë elemente që vlenë në salën e gjyqit. Por kam një pyetje tjetër. Sot në seancën gjyqësore ishin të pranishëm edhe mbështetës tuajit, edhe gazetar grek, por i gjithë presioni, le të themi, i bërë edhe gjithë kësaj kohe nuk mjaftoi. Mos thoshta Greqia nuk ka bërë aq sa duhet për Fredi Bellerin, të paktën nga ai sa tha, sepse u tha në një farë mënyrë që do bëjë një betejë për jetë vdekje për të mbrojtur Fredi Bellerin. Mos ndoshta nuk ka bërë sa duhet në ndikimin tuaj. Do të thot presion. Prania dhe interesimin e një proces zgjedhor që kur u quajt ka presion? Nuk e shihni si presion, ju prezencën e tyre në gjyqësinë që ka. Nuk është presion, prezenca dhe interesim. Se gazetar shqiptar të shkojnë në procese në Greqi, për shqiptar atje nuk ka baki. Ndaj, shikoni, po më duket se nuk e njihni realitetin grek. Po flasim ku në Shqipëri, ku kemi të paktën 1 milion bashkë qytetarë që kanë kaluar në një moment të jetës së tyre në Greqi, dhe nuk njohim ende realitetin. Kush ka penguar kë në gjykatat e Greqisë, që nga ato më të afërta të Janinës apo të Selanikut, dhe më tutje të Athinës, jo shqiptar, po turk, anglez, francez, janë proceset të lira. Janë dënuar shqiptarët me për pak grama shash me dënime 15-20 vite. Ka kontestime në fushatë që po thonë në zotin Dule, në fakt. Izolu pa drejtësisht. Ju lutem shumë, kur jam në distancë, dhe po flas nëpërmjet Skype-it. E kuptoj vështirësinë. Nuk ju përgjigjem atyre zërave që nuk më vinë të plota. Sigurisht që mund të më bëni pyetje për çdo gjë që ju përgjigjem edhe unë. Ka një pyetje avokati Redi Ramaj ndërkohë. Zoti Dule, unë e kuptoj shqetësimin dhe ju si deputet jeni drejtën tuaj për të ngritur zërin për respektimin e drejtave dhe lirive themelore të njerëzit, por ne kemi pasur raste në Shqipëri masive të shkeljeve të drejtave dhe lirive themelore të njeriu, duke filluar me protestues të opozitës, ku ju dhe ju keni qenë deputet ose keni qenë pjesëmarrës kryesisht në opozitë, ku janë dënuar, janë arrestuar padrejtisht, janë dënuar dhe më pas kanë kaluar gjithë proceset gjyqësore dhe pak deputet ose askush unë nuk di që të ketë dalë publikisht dhe të thotë që po shkelet kushtetuta, po shkelen konventat, po shkelen drejtat e njeriu dhe gjë që në këndvështrimin tim, sot, dhe gjithë opinioni publik, për zotin Belleri, kërkon të kthej, jo vetëm në çështje ligjore shqiptare, për kërkon të kthej në situatë krejtësisht, mendoj,